Edukimi përmes kulturës, projekti i përbashkët i Ministrisë së Arsimit dhe Ministrisë së Kulturës, që pritet të shërbejë cilësisë në shkolla. Format të tilla të edukimit rrisin gjithnjë më shumë cilësinë e shkollës shqiptare, rrisin gjithnjë më shumë cilësinë e fëmijëve tanë. Ajo që është rëndësishme duke ndërhyrë edhe në programet e kurrikulës mësimore në mënyrë që programet përshtaten në këtë projekt përbashkët që ne do të nënshkruajmë sot. Kur flasim për edukim, nuk mund ta lëmë këtë detyrë vetëm tek shkolla. Ka kaq shumë institucione të tjera publike, të cilat duhet dhe kanë të gjitha mundësitë të luajnë një rol edukativ dhe sidomos institucionet e kulturës, të cilat nuk mund t'i dedikohen vetëm publikut rritur. Marrëveshja u firmos në ambientet e Galerisë Kombëtare të Arteve me pjesëmarrjen e fëmijëve të shkollave të krye qytetit.